Përshëndetje, përshëndetje gjithë dhe mirë se erdhët. Jemi drejt për së drejtin ekranin e televizionit kombëtar Klan. Sot shumë vapë në Tiranë, kështu që dhe këmisha nuk mbahet aq mbyllur. Jo vetëm në Tiranë, po dhe më gjërë, sepse ju të gjithë e mësuat besoj lajmin e pluhurit saharian, i cili ka mbuluar Tiranën dhe njëkohësisht jo vetëm që krijon turbullira në ajër edhe paqartësi, por që njëkohësisht edhe rrit temperatura. Kështu që u bëm kurioz më njëherë për këtë fenomen i cili nuk është ndodh shpesh, kështu që ka kuriozitet për të mësuar se çfarë është dhe çfarë sjell praktikisht dhe sa do të zgjasë. Kështu që ne do ta nisim më njëherë programin e sotëm me një lidhje të drejtë për drejtë. Do të jemi me specialistën nga Instituti i Gjeoshkencave, i Gjeo Anira Gjonin. Ne kemi Anirën, ja tek e kemi Anira, mirëserdhe, falenderoj që je këtu me ne. Atëherë, Anira, pluhuri afrikan, i cili njëkohësisht ka shkaktuar edhe temperatura të larta, çfarë është praktikisht? Është një fenomen ndodhur për herë të parë tek ne? Të paktën ne s'është mbajmë mend të ketë ndodhur dhe më parë. Është një fenomen që e ka prekur shpesh vendin ton, por më shpesh jemi mësuar ta kemi të pranishëm përgjatë muajve të nxehtë, përgjatë korrikut dhe gushtit. Ka pasur prani të plurit të Saharas në vendin ton edhe në muaj të prill, në muaj në mars, por kanë qenë më të ralla si fenomene. Dhe, edhe ndoshta jo ka që dendur dhe jo ka që fort, sepse sot bëri përshtypje dhe plot njerëz e kishin dalluar me sy të lirë. Si pas modeleve tona të parashikimit, të cilave ne ju referohemi, ky pluri i Saharas që mbërriti në vendin ton dhe jo vetëm në vendin ton, por ka prekur të gjithë veriun e Mesdhehut, përveç gadishullit Iberik, ka prekur pothuajse të gjitha vendet e Europës qendrore, ka arritur deri në Hollandë dhe deri në Rumani, dhe sigurisht Ballkanin e ka prekur të gjithë. Përqendrimin më të lartë të grimcave e kishte edhe mbi vendin ton dhe kryesisht në pjesën në udhëtesirën perëndimore. Këto ishin qendrat urbane, kanë qenë më të prekura. Si shpjegohet ky fenomen? Si shpjegohet? Ana shkencore. Po, një qendër e presionit të ulët me vendodhje në detin Tiren, e cila është në perëndim të Italisë, ka provokuar e atë ka sjell të rrymave të ngrohtë. Po? Këto ka me origjinë nga kontinenti të pasuruar në fase të tjera. Kanë sjell të rrymave e qartë. Ja, me siguri është efekti plurit të saharian dhe fakti që ne nuk na vjen zëri pastër në studio. Por janë fenomene natyrore le temi që ndodhin ner pasere, apo jo dhe nuk që nga ere parë që ka ndodhur në Shqipëri, edhe si pjesë le temi, gjithë zonës që ka prekur, sepse është jo vetëm Shqipëria, po thamë edhe jugu Italisë, Greqia, kam përshtypje në, diçka praktikisht kjo zonë. Në Shqipëri, cilat pjesë janë të prekur, le temi, ka kaluar edhe në lindje? Po, është i gjithë ton që është prekur nga pluhuri saharian, pasi masa ajrore kalon mbi të gjithë vendin dhe në ashtu po thoja ka rritur tek Europën qendrore, ka deri në Hollandë. Anira, nuk po të ndjekim dot sepse shkëputet shumë, kështu që ndoshta o do të provojmë flasim pak më ngadalë. E mira do ishte ta realizonim dhe një herë lidhjen, por për efekt të kohës, do doja vetëm të dija sa do të zgjas kjo dhe çfarë efekti ka tek ne praktikisht? Është i dëmshëm? Është i dëmshëm. Ashtu për sa i është i dëmshëm, këtë e morën vesh, kaq na mjafton. Kështu që çfarë duhet bëjmë? Çfarë sugjerohet në këtë rast? Të mos dalim shumë nga shtëpia apo të mbajmë maska? Cili është rekomandimi? Rekomandohet të mbahet në ambient të ngrohtë përgjatë këtyre ditëve, pasi kemi e qartë. Sa ditë, sa pra të shmangen daljet në ambientet të jashtme përgjatë këtyre ditëve, sa ditë parashikohet të zgjasë ky fenomen? Sot dhe nesër. Sot dhe nesër, dy ditë, është një sakrifis që mund ta përballoj kushdo, apo jo. Mirë, është diçka që ndodh praktikisht edhe kalon shpejt për fat të mirë, kështu që një fenomen natyror
i çuditshëm, sepse për ne pa diskutim që është i rrallë. Gjithsesi unë të falenderoj, e rëndësishme që të ruajmë veten, të dim të kujdesemi gjatë këtyre ditëve. Unë do të sugjeroj të pak të fëmijët se nëse për të rriturit është e pashmangshme dalja edhe qarkullimi, për fëmijët nëse mund të shmanget sa më shumë tjetë mundur, do të ishte në të mirë të tyre, sepse pa diskutim është pluhur edhe bëndëm. Të falenderoj shumë Anira që ishe me ne në këtë lidhje. Herë tjetër uroj të të kemi në studio. Të falenderoj dhe të uroj punë të mbarë. Faleminderit. Mirë. Nga ky fenomen do të kalojmë në një tjetër moment. Të gjithë besimtarët musliman janë duke jetuar dhe duke festuar muajin e Ramazanit, për ta një muaj i shenjtë pa diskutim, ka ritualet e veta, gjithmonë flitet, por ne në programin tonë do të kemi një panel të ftuarish me cilët do të diskutojmë pikërisht edhe do të na tregojnë ata se si janë duke e kaluar këtë muaj të shenjtë. Çfarë përgatitje kanë bërë, si organizojnë ditën e tyre, sigurisht që e dini që ata bëjnë një sakrificë në emër të mirave, në emër të mirësisë pa diskutim. Është një ditë e gjatë e cila kalon me një agjërim dhe që patjetër ka momentet e veta, ju e dini të gjithë praktikisht, por le të na rrëfejnë vetë ata se çfarë ndodhe, si kanë organizuar dhe çfarë gatuajnë mbi të gjitha në oraret e tyre të shtrimit të tavolinave pa diskutim. Unë dua të pres më njëherë gazetaren tonë e cila për herë të parë vjen na flet për këtë temë, sepse gjithmonë vjen edhe flet për historitë e Kronikës në studion tonë, është Glidona Daci, e presim. Glidona, Glidona, mirëse të gjeta, faleminderit juve. Ti e feston muajin e Ramazanit? Unë aktualisht jam në agjërim, prej shumë vitesh, duhet të. A, ka shumë vite që e bën, kurja du të nga tregosh. Faleminderit. Falenderoj që je këtu. Presim një tjetër të ftuar, ajo është një vlogere, një vajzë shumë simpatike, Fatime Stojku, e presim. Fatime, mirëse erdhe, falenderoj. Nuk mund të vinim do të duar bosh, këshu që... O, fërë në bulsirat. Në bulsirat, mund të shuajm diçka tradicionale. Unë doa që sa kemi një plan të afërt, ndoshta edhe kur të ulemi aty, po janë baklava, shikoju, me trëndafil, me ara, me... Kemi në disa lokume. Edhe lokume, gjithashtu. Fantastiket, falenderoj shumë, falenderoj shumë. Këme shumë bukur, të kam vënë rrethe në Instagram që të pyesin vajzat si e lidhë shamin që e ma vetë nga një ranë, ke bërë trend edhe ti, mod me mënyrë e lidhjes. Po, se duke të kemi nevoj që të inspiromi her pas herë të ndryshojmë stilin edhe ku ka më mirë që të inspiromi edhe ti e një fashioniste, a? Në letje një blogere edhe influencer në rrjetet sociale. Falenderoj që e të shkojtë të ulesh, falenderit. Presim, a i është dietolog, është lektor në universitet dhe në universitetet private. Gjithashtu, Dorian Meta, e presim. Mirëse erdhët, falenderit që jeni këtu, po ju nga agjëroni? Jo, unë nuk agjëroj, por jam këtu për të shpjeguar pak efektet dhe benefitet që ka agjërimi në shëndet dhe në fushën e njëksis. Isha kurioz dhe të dija se më thash mos ndoshta dhe juve bëni pjesë tek njerëzit që agjërojnë gjatë sa periudhe. Agjërojmë me një praktik tjetër që është fasting, po dhe këtë do të shpjeguem për gjatë. Do të shpjeguem, do të shpjeguem. Falenderoj që jeni këtu. Kënaqësi që kam në studio, reatojmë atër, atje, dhe le ta nisim me materialin prezantues që kemi përgatitur për muajin e Ramazanit, muaj i shenjtë për besimtarët muslimane. Shojmë. Muaj i shenjtë i Ramazanit është një nga momentet më të rëndësishme në kalendarin islamik për të gjithë besimtarët musliman. Ky muaj i shenjtë është muaj i faljes, mëshirës dhe sakrificës për çdo besimtar, shënon një pikëthese në jetën e tij, duke larguar nga zakonet e fituar gjatë jetës. Për gjatë 30 ditëve agjërohet duke konsumuar vakte vetëm për para lindjes së diellit në mëngjes, syfyrën dhe pas perëndimit të diellit iftarin. Gjatë kohës së agjërimit, përveç ushqimeve dhe pijeve, qëndrohet larg veseve dhe mëkateve duke shënuar një pikëthese në jetën e tij, duke e larguar nga zakonet e fituara gjatë jetës. Muaji i shenjtë i Ramazanit këtë vit ka nisur prej 11 marsit dhe përfundon në 9 prill dhe të nesër manifestohet në të gjithë botën si dita e Bayramit të madh. Jemi në cilën ditë të muajit Ramazanit? Mos gaboj data 27, ja ta shikojmë diku dita 16-17. Për të qenë korrekt, dita 17. Dita 17 sot, edhe sa ditë kam e 13-13, është një muaj plot, ku ju agjëroni? Është vështirë apo është kënaqësi? Si e përjetoni këtë periudhë? Do të thonë është sakrificë më shumë apo kënaqësi?
Nuk besoj që njerëzit do sakrifikonin kaq shumë nëse nuk do gjenin kënaqësi brenda saj apo qoftë edhe të mira. Kështu që nuk do ta quaj fare sakrificis kur ti merr shumë kënaqësi edhe shumë dobi gjatë gjithë këtij muaji. Për sa kohë shagjëron ti vet? Un jam kam humbur numrimin e viteve tashmë, duke qenë se jam rritur në një familje ku ushtroheshe. Ka qenë kultura e të agjëruarit dhe në një farë formë edhe kur kemi qenë të vegjël, kemi pasur dëshirën për ta provuar, por që kur kemi qenë më të rritur, pastaj kemi aplikuar si diçka më rigoroze. Që praktikisht do vit që vjen është diçka normale që ju e realizoni, le themi, e ndiqni, respektoni. Lidona, më the që për disa vite? Kam disa vite sepse un edhe pse i përkas besimit islam, nuk është se në familjen time është praktikuar në mënyrë të devotshme, ajo që cila ka ndikuar tek unë që të nisja agjërimi ka qenë gjyshja, se përgjithsisht fëmijët janë shumë lidhur me gjyshen. Dhe shikoja gjyshin që mbante agjërim dhe i thoja, vetë vazhdoja pyesja, kërkoja sa më shumë informacion për të mësuar rreth kësaj gjës. Dhe nëna më thoshte që një herë në vit un kujtoj njerëzit të cilët nuk kanë mundësi të ushqehen. Pra, nuk kanë mundësi të ushqehen, nuk kanë mundësi të hajnë shumë pak për shkak të kushteve të vështira ekonomike dhe prandaj thoshte un agjëroj një herë në vit, për shkak se besimi im në një farë forme më thotë që ti të paktën në këtë lloj në muajin e shenjtë të Ramazanit, ti do kujtosh ata të cilët janë në pamundësi për të ushqyer, në pamundësi për të ngrënë dhe në pamundësi për të mbajtur familjen. Dhe do duhet në këtë muaj të shenjë që ne të bëjmë edhe një farë bamirësie në mënyrë që të ndihmojmë të tjerët të ngjendemi pranë gjithë të tjerëve. Dhe nisur nga gjithë kjo ideja që nona më shpjegonte, unë fillova të kisha të dëshirën e madhe për të agjëruar, agjërimin për herë të parë nëse mund të quhet, sepse kam agjëruar vetëm ditën e parë, kam qenë 13 vjeç, vetëm ditën e parë të muajit të Ramazanit për shkak të problemeve shëndetësore që unë kisha, sepse kam qenë një fëmijë që duhet të merrja her pas here medikamente. Dhe familia ime e kishin të merë, pra sepse duhet ushqesha shumë mirë në mënyrë që përmirësoja shëndetin. Dhe unë e kujtoj gjithmonë atë ditë, se ka qenë një nga ditët që jam ndjerë shumë e lumtur. Kisha një lloj kënaqësie të papar. Më thonë ndihesha sikur kisha bërë gjë më të mirë të mundshme dhe ndihesha relativisht shumë e qetë. Ishte një njeriu më i lumtur i botës. Dhe nga ajo ditë dhe më pas, edhe për shkak të problemeve shëndetësore pasere dhe me shkëputje, unë nuk jam ndarë asnjëherë muajin e Ramazanit dhe kam pritur me shumë dashuri këtë vit. Fatmirësisht ka qenë gjëja që ka kaluar shumë lehtë, nuk e kam ndier fare, nuk e kam kuptuar dhe për shkak të punëve dhe orëve gjata në terren, për mua është një gjë që nuk më jep asnjë lloj stresi, asnjë lloj shqetësimi, përkundrazi, më jep qetësi dhe më bën ta shoh botën në me sy tjetër, pra ta shoh botën ndryshe. Pra, është e vërtetë kjo që ti po thuaj që gjatë këtij muaji ky muaj vjen edhe për të kuptuar se si jetojnë ata që s'kan mundësi. Do më dhe ndodhë realisht gjatë këti muaj që mundja të shkoj atje gjatë ditës për shmuk lidon ati, përse është të mgjez, vrapon për të ardhur në punë, e ke gjithë ditën stres, si çdo ditë, si çdo gazetar praktikisht, a të ndodhë që vërtet të ndalosh edhe të thuash sa të vështire kanë ata? Ka momente të tila për të efektimi? Për pos gjithë dinamikave, më ndodhë shpesh që për shkak të punës të jetë di, në shojmë edhe njerë cilët janë në pamundësia, në vështirësi, dhe her pasere njerës të cilët kanë humbur busullën e tyre të jetës. Unë nuk është se ju them njerëzve që agjironi apo praktikoni besimin islam, sepse nuk jam e aftë ta bëj këtë gjë, sepse nuk e kam studiuar. Por them njerëzve që shiko, përpiquni të bëni një të mirë vetes tuaj. Përpiquni qoftë edhe një ditë ta agjironi, që të kuptoni vështirësitë dhe situatën dhe sakrificën që bëjnë të tjerët, apo situatën në cilën të tjerët ndodhen. Dhe në këtë muaj, jo vetëm që ti bëhesh njëri më i mirë, sepse njëri i mirë duhet ta kesh brenda vetes që ti je, por agjërimi të jep një lloj qetësie shpirtërore, të jep një lloj qetësie shpirtërore dhe të unë e quaj si një lloj shoku i cili më ul me këmbë në tokë dhe më tregon një realitet tjetër. Pra në muajin e Ramazanit, unë mund ta kem harruar 12 muajt e tjerë, 11 muajt e tjerë sepse për shkak të angazhimeve që kam, por në muajin e Ramazanit unë ulem me këmbë në tokë dhe bëhem njësh me gjithë ata të cilët nuk kanë mundësi të ushqehen, nuk kanë mundësi t'ia dalin, apo me njerëz të cilët kanë sa bërë dhe sakrifica më të mëdha. E qartë. Mirë, në momentet e para kur nis muaj Ramazanit, me siguri ditët e para do të jesh shumë vështira. Po pastaj nga eksperjenca ne dim që bëhet më e lehtë, ëh?
ky moment i agjërimit. Është momenti që nis diçka të re, ndryshon regjimin. Jo, fjalën nuk ke më aqëri saç ke ditët e para, sa përgjigjet organizmit. Sa po nis diçka të re se Ramazani është një herë në vit dhe po i quajmë se është diçka e re për këtë vit të ri. Dhe normalisht që të duhet pak ditët e para sa të marrësh veten, të mësosh veten me këtë regjimin e ri. Dhe më pas, pastaj trupi ambientohet, e merr sinjalin që kjo do jetë sistemi jot për këtë periudhë. Dhe normalisht pastaj qetësohet dhe vazhdo normalisht, dhe kjo është e mira e Ramazanit, siç po fliste edhe vajza. Pra është totalisht të përballueshme, një muaj është mos e, okay, për të pastruar organizmin, parë edhe nga ana biologjike, le të themi. Është një ritual i cili i bën mirë shëndetit? Atëherë, në radhë para një agjërimi është një ritual që i bën jo mirë, por shumë mirë organizmit. Arsye për të cilën sot bota e shëndetit, pra e të gjitha asaj sfere që merret me mirëqenien dhe shëndetin, jo vetëm fizik, por edhe në atë psikologjik, ka futur tashmë prej vitesh një argument që quhet fasting. Do me thënë, një lloj të ushqyerie e cila kërkon një kohë të gjatë pushimi, 12 deri në 16 orë. Që do thotë, koncepti vërtet i agjërimit ka benefitet e jashtëzakonshme në atë që është shëndeti jon, kryesisht në dy sisteme. Është sistemi imunitar, pra sistemi jon mbrojtës i cili ndikohet në mënyrë të drejtë për drejtë nga pjesa e agjërimit, pra kur ne detyrojmë organizmin që të shkojë dhe të marrë energji nga teprica që ne kemi, dhe elementi numër 2 për këtë fazë të agjërimit, për këtë fazë kur ne nuk ushqehemi, pastrohet i gjithë trakti gastrointestinal. Deri para 10-15 viteve, trakti gastrointestinal ishte i lënë i fundit edhe në mjekësi, si studim, sepse nuk konsideroi thelbësor në ato që janë nevojat për të mbajtur këtë sistem sa më të shëndetshëm, sa më pastër. Ndërkohë që studimet e fundit, flas të këtij 5-6 vjeçari, kanë treguar që mikrobiota, që janë të gjithë mikroorganizmet që ne kemi brenda zorrës tonë, zorrëve tona, janë të parët që marrin pjesë në mirëmbajtjen e të gjithë sistemit ton imunitar dhe mbi të gjitha në mirëmbajtjen e të gjithë këti trakti për të mirë absorbuar pastaj elementet ushqyes, që janë karbohidratet, yndyrën e proteinave dhe kripjet minerale në tërsi. Agjërimi është një nga këto elemente që ndikon drejt për drejt në këtë mirëqenie. Patjetër që koha për të adaptuar me agjërimin do pak vëmendje, sepse nuk mund të ndërpresim në mënyrë drastike fazën tonë ushqimore, pra nëse ne fillojmë agjërimin me një herë që ditën e parë ne duhet të fillojmë të balancojmë ato që janë përbërësit ushqimorë, kryesisht karbohidratet. Kështu që sugjerohet le të themi një para përgatitje më herët, Fatime, bëndi para përgatitje para se të fillojmë? Për shembull, ka persona që e pinë shumë kafen, një ndër to kam qenë edhe unë, dhe normalisht që ndërprerja e kafes për persona të caktuar mund të sjellë problematik në kuptim që trupi e kërkon. E por, kam fjallën e fillon e përpara se të filloj muaj kjo është të ja që ti vazhdon dhe mundohesh që të përshtasësh edhe regjimin para një javë, dy javë para Ramazanit. Pra ta që kanë përvoj, le temi, në këtë gjë e marrin masat më herët. Do më thënë, organizmin duhet të mendojmë si një gjallës, si një qenie cila ka nevojë për energji të vazhdueshme, sepse atë energji e konsumon jo vetëm për të ruajtur ato që janë parametrat tonë jetësorë, fakti që rrezëmra, fakti që truri duhet punoj, fakti që ne marrim frymë, që shpenzon afërsisht 60 deri në 70% energjisë tonë ditore, por organizmi duhet pastaj të ketë të garantuar dhe të gjithë pjesën tjetër e cila shërben për të mirëmbajtur pjesën nervore të sistemit tonë qendror, pra pjesën e të themi e kontrolluesit, e regjizorit të gjithë kësaj makinerie perfekte, e cila ka një nevojë të panegocueshme të glukozës, që janë karbohidratet. Duke lidhur pak më parë, vajza tha një gjë shumë interesante. Unë tha, kur bëj agjërim jam më energjike, dhe kjo është e vërtet. Kur ne agjërojmë, prodhojnë disa element që quhen trupa ketonik. Pra është një produkt i produktit glukozës. Kjo shton deri në 3-4% vëmendjen dhe aftësimin e organizmit për të qenë fiktiv për gjatë punës që ne bëjmë në përditshmërinë tonë. Dhe rezultatet për prodhimin e këtyre trupave ketonik janë të jashtëzakonshëm, sepse këta është parë, të paktën nga disa studime, shkojnë dhe ndikojnë edhe në ato që janë mirëmbajtjet në lidhje me të gjithë funksionin kardiovaskular, kryesisht atë vaskularin për të eliminuar pastaj këto problematikat me plakat aterosklerotike apo për shqetësimet që janë të lidhura pastaj me sferën e problemeve vaskulare. Vjen më pas, mbaron, nuk ka një orë fikse çdo ditë apo jo, lëviz nga 1 minutë. Ka lidhje gjithmonë me perëndimin e diellit? Po. Si bëhet? Si llogaritet?
Ne fatmirësisht nuk është e merremi drejt për drejt me llogaritjen. Ka persona që e bëjnë. Po, që është mund të jetë komuniteti musliman. Gjith, po. Në këtë rast, i cili përcakton orarët dhe ne i kemi paraprakisht dhe çdo ditë ndryshon dhe lëviz me 1 minutë, 2 minuta. Besoj që duhet këtë lidhje me perëndimin e diellit. Po, patjetër që ka të bëjë me perëndimin e diellit. Siç po flisnin më parë. Ne pastaj fillon është momenti i konsumimit të ushqimit. Sa sigurisht është një moment shumë i rëndësishëm, është gjithë dita që pritet ndoshta për të provuar ato gjërat e shishme që përgatiten me shumë dëshirë edhe aq më tepër që ka edhe festa, domethënë në një farë mënyrë realizohen grumbullime në shtëpi, ftohen miq, shkohet diku tjetër apo jo. Kto janë ato traditat e këndshme që bëhen gjatë muajit Ramazanit dhe mezi priten nga njerëzit, sepse nuk është diçka që mblidhesh përditshmëri me njerëzit dhe kur vjen muaji Ramazanit, ti feston, mund ta quaj në fund të ditës, bashkarisht atë çfarë ti ke bërë gjatë gjithë ditës, pra që është agjërimi. Ne folëm në shumë aspekte, vajza foli për aspektin shpirtëror dhe në lidhje raportin e agjërimit si ndikon tek ajo dhe në raport me njerëzit, më pas folëm për aspektin fiziologjik si ndikon, por është edhe kjo ana që lidhesh me njerëzit dhe është edhe në një formë adhurimi nga ana tjetër, ku ti falenderon Zotin për të mirat që t'i janë dhënë dhe një moment për kujtimi, për të ulur pra siç thamë edhe më përpara me këmbë në tokë, nëse ti gjatë vitit të merë jeta e përditshme dhe nuk ke kohë që të ulesh dhe të mendosh gjërat pak në një aspekt tjetër, ti duke e ditur që muaji Ramazani është vetëm një muaj dhe vazhdon dhe bashkarisht mblidhesh edhe i rikujton dhe ndalesh dhe në kreta. Dani dhe këto momente. Farë sugjerohet në fakt të konsumohet, pikërisht në momentin që ndërpritet periudha e agjërimit ditor. Në raport dhe pasaj për ta krahasuar se me tavolinat që shtrohen, domethënë çfarë mban një tavolinë? Vetëtiu agjërimi është përgatitur. Agjërimi prodhon një seleksionim të ushqimeve. Kryesisht në ditët e para, mund besoj, duhet të ketë një volum të madh ushqimor, kështu që i kërkon organizmit që të ambientohet me këtë gjë. Ajo që nuk duhet të mungojë në mënyrë absolute është fakti i yndyrnave, e cila merret nga frutat e thata, po shikoja pak në insertin. Ishin humrat arabe. Pra hurmat arabe, cilët janë përhershme. Po. Yndyrna të ardhura nga ato që ato rekomandohen gjithmonë, no? Biles kur bëhet fjalë edhe për të mbajtur trupin në formë, për të hequr sheqerin, i vetmja frut nga më të shpeshtat, le të themi, që rekomandohen janë pikërisht këto lloj hurma, hurmat arabe, për të zëvendësuar mungesën e sheqerit apo jo, për të hequr sheqerin, le të themi, që marr. Jepet për këtë, por hurma arabe ka një cilësi, një enzim brenda që ka një emër goxha të gjatë, i cili ndikon në mënyrë të drejtpërdrejtë në stabilizimin e insulinës. Stabilizon faktorin hormonal. Por humrat arabe nuk do të mungojnë, yndyrnat të ardhura nga bishtajoret dhe nga frutat e thata, bajamet janë të shkëlqyera, arrat janë të shkëlqyera, lajthit janë të shkëlqyera, hurmat braziliane gjithashtu. Pra, këto janë elementet të cilat duhet të jenë prezente, sepse përmes këtyre ne i japim informacion organizmit ton që ne jemi këtu me ushqimin. Ti vazhdo procedurën tënde i qetë, sepse ditën tjetër unë po prapë do të japë ty energjinë e duhur dhe kjo e bën të mundur edhe lehtësimin e të gjithë këtij harku kohor që personi ripangrën. Karbohidratet gjithashtu janë shumë të rëndësishëm. Personalisht do këshilloja deri në 20% proteinat, pra jo shumë, kryesisht proteinat të parë. Jam kurioze të di, Lidona, për shkak çfarë kishte tavolina juaj dje? Duke qenë se unë jam vetëm në shtëpi dhe përpiqem të respektoj të gjitha të traditën, pa tjetër që njës qelja e agjërimit, njës unë shkoj lajduar të eftyrën, pipa kuj, konsumoj dy hurma arabe, dhe më pas, çfarë më pëlqej, përgjithsisht në jam njëri që dua shumë perime dhe dua gjërat e freskta, nuk para pëlqej të gatuaj shumë, sepse në momentin e parë nuk ushqem shumë, pra haj shumë pak gjëra, sepse stomaku im duhet të përgatitet për ushqimin që mund të haj më vonë, por që pasaj më pas njës me i gjellë, me i supë, me pilafrat e ndryshëm që mund bëj, me fileton e pulës përgjithisht, sepse është një nga produkte që mund e konsumoj më shpesh, ndërkoj që përgjithisht tavolinat e iftarve njësin me supën, pra me supën e pulës, me hurmat arabe ose me baklavan, njësin me salatrat e ndryshme, pra me temi më ushim. Me baklava? Njësin me baklava? Jo, ka baklava pjesë të rjezës. Se të është njësin me supën e pulës pare. Pjesë e festivit në fund të ditës. Po,
Edhe të gjithë këto përgjithsisht janë ushqimet e lehta, ushqimet e cilat nuk të rëndojnë, sepse bëhet diskutim për shkak të orëve gjata të dhënë. Supa mendoj që është e domozoshme, ëh, supa është e para që shtrohet. Është e para që shtrohet. Atë më po juve si kishi dieta Volinën? Ose çfarë jeni duke përgatitur për sot, ëh, se edhe për pak besoj vjen. Po, për pak. Ne fund do ta porosis. Po, ti do porosisësh për sot. Tu në plan. Sot e hodhe. Tavolina çdo ditë është e ndryshme, nëse deri dje ishte thjesht ajo ideja për të ngrënë, tashmë duke qenë se ka më shumë informacion për të ngrënë sa më shëndetshëm dhe të marrësh ato ushqime të cilat i bëjnë më mirë trupit, sidomos edhe në Ramazan, patjetër që pilafi, supa, hurmat arabe që nuk mungojnë asnjëherë në tryez, të cilat janë pjesë e hapjes së iftarit, dhe më pas fillohet me. Po, fillohet me. Ato janë të tilla që nuk ta presin oreksin. Jo, nuk ta presin. Nëse do ishte baklavaja, kam përshtypjen që ta presin. Baklavaja është e fundit që do. Baklavaja është e preferenca, është me kush që duhet të hash baklava pas çdo darke. Duhet. Jo, jo, po them nuk është me kush që të hash. Po përgjithsisht kur ti mblidhesh me miq që feston një ose dikush shtron një iftar, në të gjithë pjesën ëmbëlsira në fund është baklavaja, domethënë që nuk mungon në pjesën e Ramazanit, është domosdoshme. Po, baklavaja është kryesisht aty, po u duk kjo shumë e ëmbël, e mirë domethënë, ashtu siç duhet të jetë, jo zhytur në shërbet, siç në përgjithësi. Ka shumë metoda të baklavas, por këto baklava turke që kanë dalë së fundmi janë ato të cilat preferohen pak më shumë. Se janë më të lehta, po, janë më të lehta. Shërbet prandaj. Okej, kush sot ke informacion çfarë është duke përgatitur familja? Nuk kam informacion, se kam dalë. Por gati, por unë do shkoj si e ftuar sot. Je si e ftuar. Jam e ftuar. Pra, po. Jo, unë hurmat i kam marr me vete, pilafin dhe filetën do ta porosis, kështu që kaq kisha për sot. Më pas në natën është momenti i dytë kur si ndryshon tavolina e dytë me këtë të parë, le të themi, gatitë tani. Është më e lehtë ajo? Apo njësoj? Personalisht, në mëngjes përpiqem të kem një tavolinë më të lehtë, po sepse është pjesa e mëngjesit. Në syfyr përpiqem të kem diçka më të lehtë, një banane, pak avokado, një vezë të zier, një gotë me qumësh, dhe unë duke qenë se jam njëri që pi shumë kafe, dhe kjo është forca e besimit, sepse unë gjatë ditës nuk më shkondër mend as të pi kafe, as të pi cigare, dhe as të haj, asgjë. Absolutisht asgjë. Pra, vallohet dot pa pirë ujë? Po derisa ka shumë mirë, njerëzit e kanë përqafuar, po siç po thotë edhe vajza që është emër të sakrificës them unë. Po, jo, është forca e besimit, është Ordina, është diçka, është një ndjesi që ti e shikon tjetrin duke pirë kafën. Unë jam njëri që jam e fiksuar pas kafes. Unë shikoj gjithë miqtë e mi në mëngjes kur ulemi në lokal, dhe të gjithë pinë kafe dhe unë nuk e kam atë ndjesinë që dua të pi kafe. Pra nuk më vjen as pak ndërmend, trupi im nuk e kërkon. Është forca e besimit. Është forca e besimit ajo e cila e bën këtë gjë. Dhe përgjithsisht ushqimet në syfyr janë të lehta sepse normalisht do flesh edhe çik derisa të zgjohesh dhe të bësh gati për punë. E qartë. Mirë, në lidhje me fastingun, në fakt jo më larg se sot mëngjes e kam lexuar, ishte një artikull që thoshte një studim në Amerikë, kjo është temë tjetër në fakt, nuk ka lidhje me periudhën një mujore të Ramazanit, as me fastingun që mund bëhet për një periudhë të caktuar, por që sugjerohej që të ishte një periudhë fikse, jo të vazhdojë pafundësisht në fasting, sepse ka filluar rekomandohet fastingu si një mënyrë të jetuarit, si një lifestyle i përhershëm, por studimet e fundit pas kanë nxjerrë të paktën është edhe bashkuara, ndoshta do duhet të bëhen të tjera akoma, që fastingu në këtë rast nuk të ndihmon, përkundrazi, rrit prevalencën e sëmundjeve kardiovaskulare, nëse vazhdon për gjithë jetën. Duhet të kemi parasysh diçka. Realitetin shanset. Do me thënë, ne jemi një qenie e cila adaptohet shumë kollaj, dhe sa më divergent, sa më alternativ të ketë ky organizëm, aq më lart dhe më i lart është benefiti i mirëqenies që ai merr. Që do thot pak më parë po e diskutonim ndërkohë që po prisnim. Personalisht në eksperiencën time që nuk është e vogël, këshilloj fasting të paktën një herë në javë. Po, kështu shumë e rekomandueshëm. 12 deri në 14 orë, domethënë. Edhe një muaj është në rregull, ndoshta edhe 4 muaj, 5 muaj dhe 6. Por që të kthehej në stil jetese? Jo, asnjë gjë në momentin që një gjë kthehet në stil jetese, organizmi ambientohet me atë dhe në vend që të marrë benefite, sjell vetëm gjëra negative. Po. Në sensin që edhe për punën e fasting, po dhe të agjerimit, nëse kjo do zgjaste për një kohë të gjatë, atëherë organizmi nuk do merrte asnjë benefit
nga ky, të themi, regjim ushqimor, nga ky besim kaq i fortë, dhe do kalonte pastaj në elemente të tjerë ku ja u them dhe studentëve, do ju them edhe juve këtë frazë, organizmit nuk i intereson fare se çfarë mendojmë ne. Organizmit i intereson që të ketë të garantuar energjinë për të mbijetuar dhe për të qenë sa më efikas në përditshmërinë e tij. Kështu që fasting, patjetër që po, janë studime që kanë dalur, ka studime që thonë të paktën një herë në javë, ka që thonë tre, por unë do ta lëj që fasting është e adaptueshme me llojin dhe mënyrën e aktivitetit fizik që një individ ka. Ndryshe është një që merret me aktivitet të rregullt, ndryshe është një që merret me një herë në javë aktivitet, ndryshe është që merret me 3 herë në javë. Po gjithsesi kjo është një temë që ndoshta do ta diskutojmë edhe fasting, jo, po dhe fasting vjen pikërisht nga agjerimi. Familjet e shkretëtirës, tuaregët, mbijetojnë në shkretëtir, jo me sasi të mëdha e ujit, por duke ngrënë sasi të mëdha e kuskusit. Kuskusi është një produkt me vlera karbohidratesh eksponenciale, ku organizmi jon, fal prezencës së karbohidrateve, me proceset e ti metabolike, në degradimin e saj, prodhon ujë. Prandaj dhe duhet ketë në tryeza shumë karbohidrate, e cilat heqin pastaj atë nevojën e të pirit ujin, për gjatë fazës ku ne nuk duhet të fusim asgjë në gojë. Dhe besoj që respektohet rregulli. Kështu që karbohidratet janë esenciale për këtë bëjtë. Edhe si kur mos kemi një informacion të shkruar, po dihet sepse po të konsumosh gjëra sa më të kripura, sidomos në kohën e syfyrit pra të mëngjesit, patjetër që ti do të duash të konsumosh ujë patjetër. Dhe do të zgjedhësh gjëra të lëngshme, deri dje kemi pasur edhe bostanin ose shalqisi i thonin ndryshe, kur ishte periudha pak më e ngrohtë dhe ndihmonte jashtëzakonisht shumë për të hequr etjen. Për të hequr etjen, tani mund të vëndsohet me kosin, por më shumë specifika kemi nutricionistin i cili ka më në detaj dhe më të shumë nuk e dinim këtë veti të kuskusit. Kuskusi është jashtëzakonisht. Interesante, po. Ka veti të jashtëzakonisht. Po. Mirë, bukur. Çfarë mund të thoni në lidhje ndonjë këshill që mund t'jepni për ata që janë duke agjëruar për herë të parë, edhe pse kanë pasur ditë për të bërë praktikën dhe për t'u përshtatur, por ju që pas keni kohë që agjëroni, çfarë do t'i thonit? Në aspektin e të ngrënit është diçka që trupi do të ambientohet me kalimin e kohës, patjetër që do jetë pak e vështirë në fillim, por është gjithçka në momentin që ti je i bindur dhe e di se për çfarë po agjeron, se këtu është e gjithë diferenca, ndoshta që disa të tjerë nuk kanë arritur dot ta bëjnë, sepse varet çfarë ti merr në fund, nëse je i bindur që ti do ta marrësh atë në fund, e këtu bëhet diferenca. Por unë do doja që ta përkufizoja Ramazanin si diçka që ka përfitime në aspektin social, në aspektin fizik patjetër, fiziologjik, dhe në aspektin mendor, dhe do doja që ta shikonim Ramazanin të ndërthurur me të gjitha së bashku, dhe jo thjesht diçka që mund ta ndihmojë vetëm për anën e shëndetit, sepse është bërë edhe si trend pra në metodën ndoshta të fasting ose ka dhe persona që agjerojnë specifikisht ka shumë që e bëjnë edhe për trend. Po, për trend dëgjojnë dhe do ta provoj dhe unë. Po, edhe për çështjen e aspektit. Sa e ndjejnë të gjithë? Kjo është ti të krijosh pak kohë me veten tënde dhe të mendosh për shumë gjëra të tjera përveç asaj jetës dinamike që ti e pas punës, por ti mendosh në raport me njerëzit familjare, çfarë marrëdhënies ke në raport me shoqërinë, çfarë marrëdhënies ke. Pra, çfarë kemi bërë gabim gjatë gjithë këtij viti? Mundohemi që gjatë këtij muaji ne ta përmirësojmë veten tonë. Pra, e kemi si një muaj trajnimi në të gjitha këto aspekte që sapo përmenda, dhe kjo të bën mirë edhe në anën shpirtërore, prandaj kush agjeron në këtë qëllim, mbushet shpirtërisht dhe po flisim që ndihem shumë mirë, ndihem e lumtur sikur kam arritur diçka, sepse po nuk u lidhe me anën shpirtërore, pastaj ngjelle thjesht diçka, një dietë e thjeshtë e cila është e vështirë ndoshta edhe për të mbajtur. Unë do të thoja vetëm kaq atyre që agjurojnë të vit për herë të parë, është që deri në fund të muajit të Ramazanit, nëse ju do i shprehni Zotit dhe do kërkoni një dëshirë, pra do keni një synim të caktuar për cilën keni agjëruar, ju siguroj që do ta merrni brenda këtij viti me patjetër. Dhe ata që agjërojnë një herë, por që agjërojnë me besim në Zot, patjetër që nuk mund të shkëputen më dhe do t'ju bëhet diçka shumë e rëndësishme dhe mezi do ta presin që vitin e ardhshëm të vi muaji i Ramazanit dhe të mbajnë edhe agjërimin. Pra kthehet në një lloj besimi të cilët ty të buron nga fundi shpirtit, të cilin e pret me padurim. Unë jam një njerëz që e kam nisur
nga gjysha ime, ndërkohë që sot jam njëri që nuk mund ta mendoj që unë të vi Ramazanit mos mbaj. Madje kur jam detyruar ta ndërpres për shkak të problemeve shëndetësore, kam përjetuar shumë keq dhe kam qarë me ditë të tëra. Zoti mund ta bëja. Ja i vlerëson dëshirën që pa merat. Për ta përmbyllur tani par vetëm nga ana shkencore një këshill ndoshta për çështjen e këtij muaji agjërimit të gjatë edhe një herë për mbledhje të ushqimeve me të cilat duhet kombinuar agjërimi kaq i gjatë. Vlera të larta karbohidratesh, pak proteina dhe patjetër nuk duhet mungojnë yndyrnat e ardhura nga frutat e thata, kështu që kalojeni me të qetë, shijojeni. Një fjalë e thënë nga Perëndia është gjithmonë një gjë e mirë për të bërë nga njeriu, kështu që absolutisht. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu. Ju uroj vazhdim të mbarë dhe të lehtë muajit të Ramazanit. Ju falenderoj që ishit edhe që ndat këto ndjesitë tuaja edhe përjetimet tuaja të këtij muaji dhe sigurisht edhe për këshillat që patëm në lidhje me agjërimin dhe me fastingun në përgjithësi, po do të kemi sërish tema për ta diskutuar. Faleminderit edhe një herë që ishit këtu. Kemi publicitet, kemi pas pak.